një votim demokratik, ligjor, pra vendimi par i këti kuvendi ka qenë zgjedhja e krye kuvendarit. Pra, duke pas parasysh edhe numrin e mjaftushëm të votat, edhe mbështetjen që është marrë nga subjektet të ndryshme politike përfshirë këtu dhe lidhën demokratike, shtrohet pyetja, mbi çfarë baze tash dy subjekte të cilët përfaqësohen nga dy lider partijak, mundën me marrë një vendim për me hudh poshtë vendimin demokratik edhe të ligjshëm të organit më të madh shtetëror. Kjo është e papranueshme. Pra, hyrja në tregti të votës me deputetët është e papranueshme. Absurde. Nuk e ka askush këtë fuqi. Ma ata ju mbështetën blanko. Pra, vetëm një deputet i tyre nuk i votoi. Duhet të kemi parasysh një gjë, që po mendoj është shumë e rëndësishme. Pranimi i një oferte, po aq sa edhe refuzimi i një oferte, krijon një situatë re politike, situatë të re. Ma nxjerrni videon e Lumir Abdixhikut. Shumë vështirë. Videon e Lumir Abdixhikut për mënyrën se si është zgjedhur Glauku Njufca dhe si interpretohet nga Lidhja Demokratike e Kosovës zgjedhja e Glauku Njufcës kryetar.